janë femiu, i cili është gjetur i vdekur në banesën e tij në Beograd. Na shmali la kiçu. Unë kam qenë i fundit i cili ka marrë vesh për vdekjen e tij. Hiri. Ono pepela nije bilo, ja ga prosto potrčim. Potrčim. Bekimi, lindi plaje Nova Mahala. Unë jam Bekim Femiu, tha. L'estremo dettaglio, lui si faceva, lui si controllava lo specchio, anche il trucco. Il figlio di arte e padrone di Itaca! Figur colossale, livelle mitomaniche. Bekim Femiu obiceno. In nomine Patris. Un artista me per massa nel contare. Ti je maj mojë, po unë e Bekim Femiu dhe mbaroj. Bekim Femiu je bio i osto velika ličnost. Izuzetno veliki glumac posvećen svojoj profesiji. Da će eksperijence malo. Po vjen Bekim na pan prova, da šlema zbog najgore. Uliksa i bio je stvarno svjetski poznat. Erano le tre di notte. Con una festaglietta e così, e ho trovato Bekim. Ecco, non posso dirti molto di più. Heid, das habe ich nicht vergessen. Ist das mein ganzes Gute? Puno viteški, potpuno neobično. Nuk jen do t'një figur që ti qaset ati për nga madhështia. Përshëndetje dhe mirë se vini këtu në Rock Hill Community TV Service në qytetin e Connecticut. Është një nder i madh, një kënaqësi e madhe. Besoni e ndëgjova pa këtë pjesën e dokumentarit edhe filloi një tërqetje trupit, një mrekulli e bukur që vjen në shpirt. Një djalë i ri nga Kosova, Palmir Tersini, i cili ka punuar në këtë dokumentarin edhe me të vërtetë unë ngjem me ta me vite, por unë nuk e kam ditë që ky ke sjell këtë mrekulli të madhe këtu në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Edhe një gjë shumë interesant është kur e kam pa edhe në billboard të Manhattan, që është promovu, do me thane, segmenti vogël me premierën me dokumentarin. Me qenë se dokumentari është promovu edhe në Producer Club në Manhattan, kështo që nga fillove të jesh një drejtor filmi. Fillimisht studimet i nisa për media, për artet mediale, ku kishte mbrenda saj produksion dhe gazetari televizive, po pastaj shkrimet që bëja unë, tregimet, skenaret, nuk më pëlqenin se si ishinin të tjeret. Dhe regjia është një imponim i imazhit tek të tjeret, tek audienca, dhe për këtë arsye thash se ky drejtim për të vazhdu regjinë e filmit është i duri nga ajo që dua unë. Shumë regjisor të ri kanë ardhën me filmat të lloj-llojshëm të, do më thonë, të ditës sodit. Po një gjë që kam pa unë edhe jam befasu atë sham, që ti ke shkuar dhe ke gjurmuar për një aktor, për një legend. Edhe sa, nga të erdha ide, kush të dha këtë imagjinat? Ideja lindi në një promovim të librit, në vitin 2016, ku skenaristi i dokumentarit Farim Musliu kishte bë një monografi dhe erdhi ta prezantoj në Gjakov. Rastësisht unë isha në atë vikend në Gjakov, sepse në atë kohë studioja, do më thonë, në Tiranë. Edhe mas gjithë aty në fjalëve monografis, unë e pyta Fariun se a ka një dokumentar. Unë thjesht mendoja që ka një dokumentar për njëri kaq të madh. Edhe ai mu përgjigj që direkt që jo, nuk ka. Kjo ishte si ide, në atë promovim lindi, ne nuk u takum, unë kisha disa obligime me shkollën, me gjirime, në atë kohë gjiroja në Gjermani, filmin tim të rathi me letra. Edhe puna intenzive nisi në vitin 2018, ku e mbyllëm skenarin dhe filluam aplikimet në për qendra kinematografike, në për ministri, në për departamente, ku
edukuar për krajin kulturën dhe mund them nga viti 2018 deri në premierën që kishim në shtator të vitit që shkoi, pra në 2023, mund them që ka qenë një punë intenzive vetëm për këtë dokumentar i cili para pak ditësh u shfaq në Manhattan, si që the edhe ti tek në Producer Club. Unë do të kthehem se dua të di atë gjën kryesore që ke fillu, si fillove ti grumbullosh këta njerëz, ti gjejsh këta njerëz që kishin pasqenur edhe dashamirët, ose shokët, ose pjestarët e familjes të Bekim Femion. Edhe sa ka qenë e lëshme për ty, e sa ne të kemi pa jo vetëm një vend që ke gjeru, ti ke gjeru në Gjermani. Në 6 shtete, jo, në Gjermani. 6 shtete, më shumë ke gjeru. Na të rego pat atë rukëtimin tënë se që shë ke ba, dhe si ka, sa ka qenë e lëshme për ty, Trajtesa që kishim në dokumentar, fillimisht do në thënë kishim shumë emra, po duhet klasifiku ata emra. Edhe në gjdo vend që kemi gjeru, do më thënë e kemi njësë nga Serbia, pashtaj në Bosnje, në Kosovë, në Shqipëri, në Kroaci, në Itali, do më thënë e kemi përmbyllë. Si fillim, si ide ka qenë edhe Amerika, por për shkak nuk ishim pjesën organizative këtu, ma dje dhe duaj fonde shumë më të mëdha që të realizonin, si kur nuk arritëm të realizojmë pjesën e Amerikës. Por këto vendet tjera arritëm të mbyllim, thjesht Italia në uzgjatë, sepse kishim yje për të intervistuar dhe ndodhi edhe pandemia, ishte koha pandemisë, dhe pastaj dihet koha e kufizimeve, avionet u ndalën dhe na duhej kohë për të organizuar. Po jemi mundu që t'i marrim, do më thënë, njerëzit më adekuat që kanë qenë më të ofert, që Bekimi i ka vlerësu, po ashtu edhe bashkëpunëtorët e kritikët e filmit. Në çdo vend kemi pas intervista të më dha, mund të. Prej cilit vit ka fillu ky angazhim që ke filluar? Angazhimi i dokumentarit apo i... I dokumentarit. Po, pra, si që thash, si ide ka nisë në 2016-ën, me disa takimet vogla deri në 2018-ën, po nga 2018-a deri në vitin 2023 ka qenë, të më thënë, angazhim i plot në gjirime, në montazh, në pjesën e arkivit, të cilin është marë Edmondi Sufi, dhe më thënë ka pas bashkëpunime në grupë, sepse kemi pas producer, organizator në çdo vend të cilin kemi gjiru. Kush kanë qenë njerëzit më të arfër që të kanë ndimu dhe të kanë hap dyrët, dhe të kanë tonë që eja se në mund të ndimojnë? Nuk është letë të vëtësh në 6 shtete? Në momentin që është përmend emri i Bekim Femiu, dyrët i kemi pas të hapura gjithandej. Në çdo vend, ma dje mund të përmend një rast kur kemi gjiru Brankën Petriç Femiun, gruan e Bekimit, kanë qenë provat generale në një nga teatret më të mëdhej të Beogradit dhe janë ndalë, është detyrimisht provat generale nuk ndalën, janë ndalë provat generale që të gjirojmë intervisten me Brankën, vetëm për respektin që kanë atje për aktorin tonë Bekim Femiun. Si e ke ndje vetën kur ke shku me gjeru në Beograd, e ke pas një farë frike tu që po shkoj, zdi qka do të bohët edhe, a do të mund t'ja dalë, si do të mirë pritem, kush kanë qenë dhe njështë që të jo, mund? Frikë nuk kam pas fare, prej që kemi fillu dokumentarë, nuk kam pas frikë, kemi shku në Beograd, ka qenë një pritje e është zakonëshme, sepse kishim mision, kishim njerës të cilin të kishim lonë për gjirime, kishim ato ditët, kishim me makinë, ishim shumë veta staf ku duhej të filmoni si lokacionet të ndryshme, po ashtu edhe intervista, në çdo vend ka qenë pritje e ngrohtë. Thash edhe njerë nga që ndoshta edhe Bekimi e kalon kët emër të cilin e ka hap dyert, jo vetëm në Serbi, po në çdo vend ku kemi gjiru nga këto 6 shtete dhe 12 qytete. A keni qenë ekipi madhë, apo si një formu jo?
do me thonë, ka qenë një piesë e grupit, diku të 10 vetat të cilet kemi levis, po ka pas edhe gjend të ndryshëm në përvende tjera, do me thonë, nëse në Kroacina ka prit dikush, në Beograd kemi pas një gazetar tjetër në Tiran, dikush në piesën e intervistave, do me thonë, stafi diopia, ata me audio, stafi kryesor, do me thonë, normal që kemi leviz të gjithë së bashku, dërsa stafi tjetër kanë qenë piesë agent organizativ në vendet të ndryshme ku kemi gjiru. Kur është përfundue gjirimet e fundit dokumentarit? Gjirimet e fundit të dokumentarit janë përfundur në vitin 2022 në Romë. U kemi pas edhe tre intervistat e fundit që shihen në dokumentar. Dhe aty përfundum gjirimet. Edhe pastaj ka qenë, edhe pse ndërkohë jemi marrë gjithmonë me post-production, me editimin e por i mungon të diçka dokumentar dhe kjo ishte pjesa Itali, sepse Bekimi shumicën e filmave e kishte të luajtur në Itali dhe me këto intervistat e Italis u kompletu dokumentari dhe pasi që mbyllëm intervistat mund të them që pas një vit e ca, një vit e tre muaj, dhe më thonë u kompletu dokumentari dhe u bëj gatshëm për premierat të cilat kishim në Tiran, kishim një premier të madhe. E kare se dalmi të premier, apo i ke. Falni. Kur filloj premiera e parë, edhe kompletimi i dokumentarit të tërë, dhe u shfaq për herë të parë, si u mirë prit? Ne kishim synime, të më thonë, në këto vendet që kemi gjërut të bënin premiera. Premiera që tëftonin njerëzit e artit, do më thonë premiera të mbyllura me ftesa, para se filmit të udhtoj në festivale. Dhe kështu ndodhi, në Tiranë u bën një premier e madhe, ku e keni pa besoj në vidjet që më the, edhe u prit jashtëzakonisht mirë, sepse me qëllim u bë mbyllur dhe uftuan njerëz të artit që të merrnim edhe komentet e njerëzve të fushës të kinematografisë. Ka qenë një pritje e arsyeshme, njerëzit nuk e kanë prit në këtë nivel dokumentarin, dhe me thënë këtë pjesën e arkive. Edhe pse mund të them që dikush e ka njohur personalisht ose i kanë ndjekur filmat e Bekimit, mirë po gjithmonë ka ky dokumentar është e vërteta e Bekimit dhe ka mësu diçka, ose në pjesën e lindjes, ose në pjesën se si e shkollu, ose pjesën se si e ka marrë rolin e matë, si ka marrë rolet e tjera, si e ka lanë karjerën e deri tek fundi i ti, dhe me thonë që e është zbulu, sepse ka shumë thashe theme, ose shumë të pavërteta në lidhje me figurën e Bekimit, dhe ky dokumentar është, pra të theme, është e vërteta e Bekimit dhe çdo kush merr informacion mbi këtë yll. Me të vërtet, gjithmon është fol, edhe gjithmon është than, edhe me të vërtet edhe është, se Bekim Fermiu ka qenë një aktor unik. Ka qenë unik. Dhe në pjesën e dokumentarit që kemi parë, a i kishte luajtur jo vetëm me një, do me thonën, me një vend, po kishte luajtur me shumë vende. Kishte luajtur me nacionalitetet të ndryshme, derisa kishte ardhën edhe këtu në Shtetet Bashkuara të Amerikës, që kishte luajtur edhe me një pjesë të kaubojve që kishte luajtur atje. Por, gjurmimi ytë, edhe këto gjërat e bukur që i ke bëti, edhe i ke mbledhur krejt afër, dhe e ke zbërthy atë realitetin e tina, me qenë se ti je shumë i ri, me njofti Bekim Fermiun, qysh prej lindjes e deri kur ka vdekjet i një. Kjo është pra puna e regjisorit, se kjo mështë keq kuptojmë. Ne tash përshofim edhe filma për Napoleonin e filmat e tjerë. Zdo të thotë që regjisorit jetë i fushës, do më thonë, i njëtës ko me pjesën kur ka lindë për shembull Bekimi o diçka. Me skenarin është marrë Fari Musliu, i cili e një shumë mirë figurën e Bekimit, ka bë monografin për Bekimin, thjesht unë e kam marrë skenarin dhe kam fillu, e kam pa nën syrin tim këtë film, do më thonë, nën kanë vështrimin, pikëshikimin tim regjisorial.
Kur e morë lajmin e parë, shkojsh në për ta prezantosh filmin në për festivale, se ju keni qenë duket edhe në Evropë, në disa vende, është promovu filmi ju. Jo, ky film akoma nuk dokumentari akoma nuk ka fillu. Tash ka fillu pjesa e distribuimit, shpërndarjes në për festivale dhe po presim, domethënë pas premierave kemi nis pjesën e distribuimit. Ndoshta kemi fol për filmin Vull dhe filmin Tratim e letra që ka ecë në për festivale në emisionin parë. A për sa interesant është e kur një i ri sjell në treg edhe bjen gjana të bukura, edhe ka njëherë edhe ne ngatrohemi e nuk dim se çka më të pyetim për shkak se aq i ri me kaq bagazh të madh, kjo është një mrekulli e madhe që është ndodhur. Por si u bë që drama të prezentohet në Shtetet Bashkuara të Amerikës? Pas ne kemi thonë që do ketë edhe një premierë, do më thonë një New York për post vendeve të cilët ne kemi gjiru, edhe ne vëzhgonim, dhe më thënë, organizatat të cilat mund të amirnin përsi për një organizim të tilë dhe kishim një ofertë që u konsideru serioze dhe pas taj vazhduam edhe ndodhe kjo premiera që ishte në Manhattan, në New York. Edhe në premierën në Manhattan ju e keni bërë në ditën e pavarësisë të Kosovës. Kjo ka qenë ideja e organizatorëve, Fatonit, Diarit, Arencit, që brenda kësaj feste, do më thonë, ta dvi edhe një dokumentar, si që është ky i Bekim Femijo, edhe ta festojmë në këtë formë, do më thonë, me projekte kulturore. Aq bukur që është mirë pritur, se kemi qenë edhe ne aty, edhe ka qenë me dy, do më thonë, me dy emisione ka qenë, do më thonë, prej orës 6 ka fillu njerë, pastaj ka filluar prej orës 8, edhe me të vërtetë është knatësi. Kërkesa ishte e madhe, kishte shumë njerëz, edhe këtu ishin njerëz të ftuar me ftesa, domethënë kishte shqiptar të shumë të suksesshëm po ashtu dhe amerikan, dhe për shkak të sallës, domethënë organizatorët janë detyruar që të bëjnë dy shfaqje, ajo orës 6 dhe ajo orës 8, për shkak të interesimit të madh që kishte për të shiku këtë dokumentar. Gjatë prezentimit të dokumentarit në New York, në Manhattan, në Producer Club, aty kanë qenë edhe njerëz me emra, kush kanë qenë aty edhe me të vërtet i ndëgjojshë se atë shumë ju pëlqeu edhe ishin të knaqën me pjesën e dokumentar që kështë bërë për plët një orë që kështë bërë, edhe si u mirë prite prej ambasadorve, prej njerëzve që kishë pasë edhe figura publike, aktore, krejtishin kanë atje. Si u mirë prejtë? Fatonin, njërë nga organizatorë, më kishtë thonë që do vinë shumë shqiptarë të njohër, disa i njoha, ndoshta edhe të fushës artit që ishin në Kosovë dhe tani më janë shpërngul në Amerikë për të vazhdu rrugtimin e ti, po më tha kishtë ka dhe të huaj, shemëllisht e aktorja Leila Martin, e cila është brez gjenerat e Bekimit, po ashtu kishtë edhe kritik filmi dhe adhurus tjerë të filmit, të fushës e industrisë filmit, ku pas premieres dokumentarit ishte një ambient ku ne diskutonin dhe mora komente shumë të mira si nga Amerikanët, po ashtu edhe nga Shqiptarët, për realizimin e dokumentarit. Ju ka bërë përshtypje shumë që është njësë nga vdekja, pas taj lindja dhe mbyllet me kulminacionin, ose qasja regjisoriale, ose intervistat të cilat janë realizuara të gjitha me Black, dhe më thonë gjdo intervist në prapa është, ose shumë Shqiptarëve tjerë të cilat e ka njërë nga ofrë dhe Bekimin që ishin në event, më thanë që është një punë e rëzakonshme, dhe pjesa e arkivit. Dhe, do më thanë, ishin pothuajse gjitha komentet pozitive mbi dokumentar. Unë mund të them vetëm një gjë. Ju jeni ardhën këto edhe jeni në pragun e Hollywoodit. Mund të them që pragu është kjo, dhe do më thanë shumë afer jeni. Synimet e tua në VM edhe plan programet e tua në VM, qka të imaginatën, që shë ke? Qka me ndanë? Si me ndanë? Këto fjallë janë të mdoja, unë do vazhdoj punën, do vi vazhdoj idetë nëse kjo rrugë është shkru për atje, unë do isha shumë krenarë nëse
arrim, dhe më thonë, tek pjesa e Hollywoodit. Për momentin, dokumentari Synimin ka festivalet, të shfaqet në për festivalet e filmit të cilat e meritojnë. Pastaj jam në përfundim të një projekti animativ, i cili ka të bëj në lidhje me Djepin, është duke bën një film i animuar mbi Djepin në 3D, që nuk është bo deri me tani. Pastaj kam të mbyllu një skenar gjatë i cili do gjirohet, besoj vitin tjetër. Dhe në vitin 2026 kam një projekt series me platforma të më dha, edhe uraj që ne vim të flasim edhe për ato, se ndështë atash nuk më lejohet me folë. Qka të kesh dëshirë, je i mirë pritur të flasish në televizionin, me qenë si televizionin Iraki dhe Community TV, ne kam mundësu të flasim Shqip dhe të promovojmë të bim njerëz, artista, aktor, regjisor, njerëz që ka një sukses të arritun, edhe me të vërtet është një knetësie madhe që të flasish pa problem. Unë fasionova kur erdha, nuk e mendova që është kaq bukur me kaq shumë kamera, me këtë green screen, me gjë. Edhe e falimderojmë shumë Michaelin, regjisorin. Michael O'Toole. Okej, pra, unë me vërtet të flasë me Valmir, më duhet edhe shumë kohë gjatë, më duhet edhe shumë se ky plan programet edhe synimet e tina që janë në vijim, është një situat e një punar pa fund, që të më thanë që ky nuk ka të ndalë, në këtë moshë, edhe mesja e ceka që ta që do tjetë edhe afer Hollywoodit, jo, kjo do të përtonë pa kur farë problemi. Kështo që të uroj sukses dhe të falenderoj shumë që ishe së bashku me mua këto, me të vërtet, unë ndiva shumë i privilegjuar në këtë moment edhe në këto rastet të bukura, se njeri ju gjdo herë e njef një njeri, po e njef me një figurë artistike, po kur të hysh edhe më tel, zbulon gjërat e bukura. E kështu që ne sot edhe me të vërtet prej ditës të promovimit të dokumentarë të Bekim Femijut, kam pa një gjëtë bukur dhe kure pash dokumentarë, unë ala dhe një strategji atomike, bombardike, pash aty, thash, wow, që pas ka bu këtë jatë. Faleminderit edhe shumë për te, Nëllë, për përkrajën, për prezencën në premierë që isha aty. Edhe për këtë unë du të thëmë edhe një gjohë, ne jemi taku, ne kemi folë, ndoshta me herët, po jemi taku në Gjakovë, në Qarshi, në vitin 2017, dhe tim kjo thonë që do e bëjë kështu, ndoshta në fillim ka qenë, ua, që do bëjë kjo mes të Amerikës. Dhe tash e shofë që ja ke arritë, edhe ti ke suksesin e merituar. Atëherë, pra si thot një fjallë popullore, thot një fjallë se, qka ja me ndonë dykujnë atë mirën e gjohën edhe për vetë.